Unë jam me pedagogun Mark Marku, keni dalë në mbështetje të studentëve sot, si konsideroni 8 pikat, për gjithashtu dhe ftesës së ardhur nga kryeministri? Normalisht ne jemi në mbështetje të protestës, qysh në momentin që shpërtheu protesta, dhe sot kemi arritur sipërherë. Mendoj që kërkesat e tyre janë të realizueshme, të drejta, dhe thjesht duhen plotësuar ashtu siç e kërkojnë studentët. Thjesht i plotësoj, kryeministri ka dorë, s'ka pse të negocioj për këtë. Pastaj mbasi ti plotësoj dhe të marrë një vendim zyrtar, mund të diskutohet, por nuk ka kuptim që të diskutohet pa i plotësuar. Dhe ju ndani të njëjtin qendrim ashtu si dhe studentët që nuk ka nevojë të dialogojnë për plotësim të kërkesave. Mendoj që është rruga më normale, do të thotë ti plotësoj sepse s'kam se përderisa ai thotë që po, do i plotësoj, atëherë le ti plotësoj. Shumë dhe kush e pengon? Pse duhet dialogoj me studentët që të bëjë diçka që do donte ta bënte? Ka gjithashtu dhe studentë Universitetit të Tiranës janë në protestë të Fakultetit të Historisë dhe Filologjisë. A ka pasur nga ata studentë që më herët i kanë shprehur këto kërkesa para jush, duke qenë se jeni dhe shefi i departamentit ose ndaj para pedagogëve të tjerë? Shikoj, e para një herë këto kërkesa që po i shtrojnë, i kanë shtruar studentët tash përmes protestës, ne i kemi shtuar si forum, si fakultet, si universitet, ka 4 vjetë. Ne kemi kundërshu ligjin fort, sepse kemi duke parashiku dhe pasoje që do sildi ligjë. Ideja që qëse shteti me këto model që kryon për mes ligjit parashimin e lartë, pakson financimin nga bugjeti publik të universitet, normalisht kjo do rëndoj studentët. Dhe kjo ndodhe praktikisht. Pra ideja për ta bërë universitetin publik si pas i logikës universitet privat, normalisht këtu do qëndë. Kështu që janë kundërshtuar në mënyrë sistematike, 4 vjetë, Universiteti Tiranës, forumi, lëvizja për universitetin, të gjithë aktorët kanë kundërshtuar atë model që ka impliku ligje parasimin e lartë. Dhe edhe para, por kjo nuk ngellet, qeveria po kërkon që ta projektoj problemin me universitetet. Universitetet nuk kanë mundësi të bëjnë asnjë veprim ekonomik, sepse e para bordet i ka qeveria, agjensit i ka qeveria, pra gjithë strukturën e ka qeveria. Universitetet kanë përgjegjësi për pjesën akademike dhe normalisht duhet të adresojnë problemet e studentëve për këtë pjesë, por nuk mund të adresojnë problemet e qeverisë. Por unë mendoj që kjo është një taktikë e qeverisë për ta spësuar problemin nga vetja tek universitet. Universiteti ka problemet e veta, por nuk ka, po themi, përgjegjësi në rritjen e tarifave, në rritjen e taksës së shkollës e kështu me radhë. Kështu që i mbetet në dorë qeverisë për të zgjidhur këto kërkesat që kanë parashtruar studentët. Po mirë ti zgjidhe sa më shpejt. Do jetë mirë për studentët, për vendin, për ndoshta edhe për veten.